Deputeti nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës Avdullah Hoti ka ruar Donald Trumpin, siç ka thënë fitoren e tyre, teksa ka publikuar dhe një fotografi ku shihet me Trump në Zyrën Ovale, nga shtatori vitit 2020. Në këtë postim Hoti ka falenderuar dhe Presidentin Joe Biden dhe Zëvendëspresidenten Kamala Harris për mbështetjen për Kosovën dhe për gjithë shqiptarët gjatë 4 viteve të fundit. Populli i Kosovës është për herë krahasbaz. Misi e përheshtme e popullit të Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një nga shtyllat kryesore të shtetësisë sonë. Duhet të thellojmë marrëdhëniet e veçanta midis dy vendeve. Vetëm në koordinim dhe mbështetje nga shtëpia e bardhë Kosova lëviz sigurt drejt integrimit euroatlantik ka shkruar Hoti. Kryetari i Lëvizjes Demokratike të Kosovës Lumira Ptixhiku ka përgëzuar kandidatin republikan për president të SBA-s Donald Trump për fitoren një zyrtare në zgjedhjet presidenciale, duke theksuar se rikthimi i Kosovës në agjendën e Washingtonit është një interes kombëtar për vendin e vogël ballkanik. Rikthimi i Kosovës në agjendën e Washingtonit është interes nacional i popullit të Kosovës, pasi bashkëtetësia e Kosovës si shtet i ri e në konsolidim ndërkombëtar është e pamundur. Në qeverinë e ardhshme, këto lidhje do të rikuperojnë e mirëmbajnë si orientime të pandryshueshme, të pathyeshme, të pazëvendësueshme ka shkruar ai.